Nisë parlamenti do zhvilloj seancën e paranormale pas më shumë se 5 muajsh. Pjesë rendi të ditës do të jenë edhe vendimet për ngritjen e dy komisioneve hetimore që vulosin marrëveshjen mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike të drejtuar nga Sali Berisha. Grupet parlamentare kanë përcaktuar antarët në këto dy komisione, ndërkohë që opozita ka vendosur Oerd Bylgbashin si politikanin që do të përfaqësoj PD-n në grupin që do diskutojë reformën zgjedhore dhe ligjet e tjera që kërkojnë konsensus. Në përfundim të mbledhjes së grupit parlamentar demokrat, Gazmend Bardhi sqaroi se përveç Oerd Bylgbashit dhe Risa Xhixhos, në këtë grup një vend do t'i lihet Luiz Zimbashës. Grupi ka pranuar propozimin e kryetarit të grupit që antari i tretë të jetë nga pjesa e kolegëve që nuk marrin pjesë në mbledhjet e grupit, që janë pakicë brenda grupit. Tashmë që marrveshja me Partinë Socialiste është mbyllur, Bardhi sqaroi procesin e negociatave duke u kundërpërgjigjur edhe akuzave që kanë ardhur nga grupimi i drejtuar nga Luiz Zimbasha. Nuk kemi mbyllur në zyra tekene në kuvendin e Shqipërisë për të bërë bisedime. Kemi bërë bisedime transparente në një mbledhje të kryesisë kuvendit me kryetarin e kuvendit të grupeve parlamentare. Kemi marrë një afko si kryetar grupesh për të shkuar me zgjidhje në konferencë kryetarësh dhe kemi shkuar me zgjidhje konkrete në konferencë kryetarësh dhe kemi gjetur dakordsim. Bardhi ironizoi edhe koalicionin e krijuar sot nga Basha duke akuzuar ish presidentin Babir Topi për korrupsion. Një tryezë që mbledh apo mban në krah individ që ku kanë ushtruar detyra të larta shtetërore, përmenden nga Progres raporti si të përfshirë apo të dyshuar në procese korruptive, as kanë për të qenë ndonjëherë në krah timin apo të Partisë Demokratike. Por Bardhi shmangu komentet për ish gjyqtarin Qingjonit akuzuar për korrupsioni, cili në kryesinë e PD-s të mbledhur dy ditë më parë, u miratua si kandidat për të drejtuar Partinë Demokratike të Lezhës. Pa hyrë në emra konkret, është Komisioni i Operacioneve Elektorale që më pas do të vlerësoj të gjithë kandidaturat e paraqitura nga degët dhe do të bëj miratimin final të atyre që do të futen në garë. Ka disa kritere statutore, por dhe kriteret përcaktuara nga Komisioni Zgjedhor në Partinë Demokratike, cilat do të vlerësohen ras pas rasti. Rasti që ju referojni nuk e njoh. Dy ditë më parë, Kryesia e Partisë Demokratike shqyrtoi kandidatët për 19 degë të PD-s, ku do të zhvillohen zgjedhjet për kryetar. Dhe mes 5 kandidatëve për Lezhë, bie në sy emri i gjyqtarit Gjin Gjoni.